Grupi i pavarur i studentve në Universitetin Hasan Prishtina kanë shprehur paknaqësinë e tyre me kushtet që po ofron ky universitet për studentët. Për këtë arsye, ata të njëjtën i kanë dorëzuar një sër kërkesash Senatit të Universitetit të Prishtinës, Këshillit Drejtues të Universitetit dhe Sekretarit të Përgjithshëm të UPS. Grupi i pavarur i studentve kërkon që arsimi i lartë të funksionojë më mirë dhe sipas kësaj organizate, këto kërkesa janë në të mirë të studentve. Argjend Softolli, kryetari i grupit të pavarur të studentve, tha se kërkesë tjetër e tyre është edhe përmirësimi i kushteve për studime, mundësia për të zhvilluar praktikë në drejtime të ndryshme dhe po ashtu përmirësimi i kushteve në disa njësi akademike. Ne studentët e grupit pavarur studentor kemi dorëzuar 6 kërkesa drejtuar Senatit, Këshillit Drejtues dhe Sekretarit të Përgjithshëm të Universitetit të Prishtinës. Kërkesat tona janë që kërkesa e parë është që kushti për të kaluar vitin e parë të jetë me minus 3 provime, pra studenti duhet të kalojë 7 provime, ndërsa kushtin për vitin e dytë të jetë me 4 provime të kaluara. Kërkesa e dytë është që të jenë 4 afate të rregullta për hyrjen e provime, duke përjashtuar afatet e jashtëzakonshme. Kërkesa e tretë është lirimi nga pagesa për kategoritë të veçanta dhe për kategoritë të dalura nga lufta, si dhe për secilën familje që i ka mbi 3 student në Universitetin e Prishtinës. Më pas taj kërkesa që vijon është përmirësim të kushteve për studime në fakultet, gjerim të biblioteka, laboratorve dhe kabineteve të nevojshme si pas nevojës që kanë student. Grupi i pavarur i studentve kërkojnë përkraje dhe bashkëpunim nga rektori i Universitetit të Prishtinës, Ramadan Zinullahu. Ata paralajmërojnë se në qovë se nuk merren masa për plotësimin e këtyre kërkesave, atëherë studentët do të shqyrtojnë mundësit për protesta. Ne fillimisht e ftojmë rektorin e nderuar që bashkëpunoj me neve, që të na mbështetë edhe në Senat edhe në Këshill Drejtues me këto kërkesa, sepse këto kërkesa janë në të mirë të studentëve, besoj që edhe rektori do të punojë në të mirë në studentëve. Në qoftë se nuk reflektojnë drejt Senatit dhe Këshillit Drejtues, atëherë ne do të shqyrtojmë mundësitë edhe për protestë. Afati për shqyrtimin dhe plotësimin e këtyre kërkesave është deri në mbledhjen e radhës të Senatit dhe të Këshillit Drejtues.